e trupină ianină, e tăștrina lipașa more, e o pașa tăștrină. La Maria, vine până la poria de celina bago ya me to che de te e chere shia ku e zemra și prins. Zemra și prins. Ele si potențial. Bune de si vârteți si cendere și prins. Se care crau patan. Care crau un tjetër që amrin nga vijeron. Pa më bërë qefi, se nga ka bashkuar një figure madhe si Ali Pasha, son dhe këtu, i cili është mbështetur. Edhe në veriun e Shqipërisë, edhe në qamrin, pra ma zemën e kishën nga prinë. Më bërë qefi gjithashtu që këtu ka artist ka të mëre, si këti Niko që kam dhe ka Ujani, ka poet ka të bregullushën, si Petriti, ka figura të shura si Agua, ako më mirë parlamentar dhe sot me ta i kontrolit nga të shtetit një figure që këqyër, që unë kam shumë respekt për të nga puna që kam parë, prej ti në parlament, e plot figura të tjera, zonja Prishka që vjen nga Shkoza, zoti Mirushka bashkë, dhe është një mrekulli, e rrallë, Zoti Mirush Kabashi, e plot figura të tjera. Unë për te të ndihemi mrekulluar, edhe duhet të jap një leksion atë një qamë për këtë mrekulli që bëni ju. Edhe në skena, edhe në këtë tavolinat, këtu a jam. E jam i mrekulluar që të përcjellë këtë mesaj, ka të bugur, pashi e që përcjellu kjo tavolinë sot, edhe miku tonë, doktor Madhu Krishan, i cili vjen nga një vëndi largët si India, por që është shumë afër në Shqipërinë për një fakt shumë të madhë, sepse ka pasur, kanë gjenë figurë të madhë, kështë shqiptare, Nën Tereza. Dhe zotria këtu, si pas traditës slave, është në kuar ka Nën Tereza me një përshesh. Bërë një përshesh ala shqiptarë, dhe të që një para gjithë bëmirës dhe të botës, duke e bekuar që dhinte të kurë dhe në Shqipërinë dhe të apërcilë dhe mesajt e paqës nga ki vëndi bekuar si Shqipëria. Është një mik i mrekullueshëm, është vërtet një figurë që është saj besushën në Shtetet Bashkuara, në Balkan, në Europë dhe kudo në botë. Edhe ky ka dëshirë, t'i urojë, sonde juve, të keni suksese, më të mira, të keni tavolina edhe më të bukura, se këto jeni gjithë mrekullueshëm. Zuar, shëndet për të tavolina. Zuar. Filo qina funitina dhe qumat e teknikës i është fëtuar nësot. Ata vitë e vitë i është fëtuar në përbërë në kërpinit e konservuar, se është ajo është filmuar, se gjithë dhe gjithë i puna. Por se pare duhet të falneroj Bruja Asjerim që këtë vetër e rinëzori dhe njën nga Fluria Vesh, pas 23 milion jetës, e dhe i dha shkicime dhe njën këtër. Do të vinë dhe së zështë një tërgun të përishë ose njësë të përishë. Kjo është jetë zakonisht e rëndësishme dhe atërë kërë nejme në të pozita që të bojnë atë nga vinë, të dimë, të kemi krenarë, dimi historinë tonë, dimi se kush kanë qenë pare tanë, kapacitetet e pareve tanë, dhe në përmjet tine të dumë këtë vëndë, dhe kemi krenarë për qëfar jemi, duke se kjo është një jetë të të motivonë në profesionin tonë. Edhe se ti ka një qitë ma mirë artistikisht, ato një qitë ma pak, ka që ka që pare nëzishme dhe ka që vogën dhe krasim me këtë motivim të mamë.
dhe do thosha që fiton një vlerë veçantë, aq më tepër që sot ka një tendencë, nuk e di, apo hir të originalitetit, apo për hir të modernizmit, ose për hir të faktit që po dalin kundër heroive, çmimtizimit, çmimtizimit, që më duket se është një gjë që i varfëron shumë. Ata të cilët duan këtë të nënvizon vetë vetëm me në artificiale me këto teori, që kjo të tila vetra, si që janë këto të cilët marën për cilët, për gënë gjishtik aty ku ne kemi në dojnë këtë periu me të të drejtën, jo pak mos besimi, jo pak mos të kvalitetin, se për ju kemi nevoj këtë teme ore po prit, që kemi të radit, kemi diçka, dhe jemi, pra ne do t'i kalojme dhe këto të motivomi, dhe të themi në një panelit i hedhin naft makines të motivomi për me heshme tutje, duke se është një punë shumë fisnike, shumë e male për ndajnë. Në mënyrë të veçanë, ju kryuse, me petritin e ty në kryje, me petin e kryje, dhe me të gjithë pjesarë të tjetë, do të dërë të qito dhe dërë. Të të themë që nuk i kam një me të kretë mija, mi të reqereket janë tinkës. Dhe u alloj nga përësia shpjetit, ju si kryuse që keni bërë, por naturisht janë të nërëme të respektuam që të gjithë ata që e kam shtetë dhe që e banë të mundur dhe që i mështeshin këto i depish njërë. Kjo është të nërëme të respektuam që të gjithë. Për mund të doja! Kër mora ftecën isha shumë e lumtur se pëse unë të vitin e kamë në koshqis të ishë rinë. Në rrimë shumë të e bashkë, janë njohë të merat. Dhe kjetë në një dokumentar, ku në kanë safë për të një dokumentar për të një dokumentar për të një dokumentar. Kër mora veshë se këtu është një bujarë, do me dujë shumë, që është të aktori mrekullëshën, që ka shpirt një rrimë. Në shkëtë cilë dhejë dhe shkëjësën, e vërtet kam nejtë të më nejtë, e betha sunga dhe shkume në më nëzë. Në qoftë halal, jeta, puna, e vërtet në nëzë. Bravo!